jemi sot, si ka filluar dhe ku jemi sot me, do më tregoni rezultatet, të duhet ta din publiku se çfarë bëjnë vajzat në futboll. E fillojmë me Megin. Okay. Në fakt, si çdo sport tjetër, sigurisht që ka nisur më shumë përshërsi, duke pas parasysh edhe mos mbështetjen, që akoma e vuajmë këtë pjesë, por duke pasur parasysh edhe mentalitetin, sepse prindit tonë në fakt nuk e mendonin kur që vajzat tyre mund të luajnë futboll. Kështu që unë, si vitet e para në futboll dhe futbollin femrave, që nuk kishte në fakt në Shqipëri, unë e kam vojtur tepër pjesën e mentalitetit, unë jetoja në një fshat të Burrelit, lart nga Tirana, edhe më fut në zemër futbolli. Sigurisht, babi ishte ai personi kryesor që më motivoi. Duke pas parasysh që nuk kishte futboll femrash, kaluan vitet edhe pas një kohe vjen fakt burri tezës, sepse unë kam qëndruar 3 vite te teza në Tiranë. Edhe më thotë që është hapur një ekip futbolli femrash edhe ti do vish atje që të luash, pra të realizosh ndërën tënde. Faktu me zorë prita, ishte vështirë në fakt nga familja, babi e ka pasion sigurisht futbolin, edhe është i qmendur pas futbolit, por mami e kështë shumë vështirë. Në fakt, në moshën 12 vjeçare jam larguar nga shtëpia dhe ka qenë momenti më i vështirë për mua. Nuk do harroj kurrë atë pjesë që mora çantën në shtëpi për t'u larguar, edhe në momentin që u mbiste, domethënë rrugën, edhe nuk do shikoja më shtëpisë, ktheva kokën për të fundin nga familja, edhe ishte pjesa më e vështirë për mua. Pastaj aty nisi ëndra ime për futbollin. Dëshira për të ardhur sa më shpejt stërvitje për të takuar me shoqe vajza dhe kur panë që në fakt që ditën e parë e prita me emocion atë stërvitjen e parë, edhe në fakt nuk e realizova dot. Nuk erdhën ato atë ditë, edhe të nesër me nuk po më kalonin minutat, orët. Isha më lumtur në botë kur më erdhi orari për stërvitjen, edhe në momentin që më pan ato wow, ku është fshehur ky talent. Po çfarë bëre? Cilat ishin ato momente që ti tregove që kishe talent? Në fakt, në momentin që unë shikoja që shkoja me babin për parëndeshjet, ishte shumë lojtarë në mbrëmend me Beckham, me Femëve, Bastian Schweinsteiger, Lampard, shumë lojtarë tjerë, sigurisht Cristiano Ronaldo, ishin ato persona që unë kur i shikoja, motivohesha nga ata, ishin, doja të bëja çfarë bënin ata, në fush, në ndeshje, edhe në momentin që unë shkoja në shtëpi, të nesër me mundëshe të praktikoja. Mami e kishte shumë vështirë, sepse donë të thjesht një vajzë, që ta rregullonte, ta vishte me fustan, të rregullonte flokët, t'ia bënte dhe kaçorela dhe ta çonte në shkollë. Dhe jo një vajzë që u vriste nga këmbët dhe u bësha gjithë gjak në fakt duke luajtur futboll, edhe shpesh herë edhe u zinin në shtëpi, sepse babi më blinte topin, edhe mami më priste.